Hykmete Bajrami paska çu dosjen në prokurori. Pa, thash këqyre, këta të LDK-s. Këta vllazërim bashkimi me shkije, vllazërim bashkim me PDK, vllazërim bashkim me Magjup e me Goran, e shka për djone. Po, oj Hykmete, pa je bre ti që t'i kanë vjedh 2 milion nër fistan, nër pantolla, 2 milion, sot asaj dite nuk dihet ku janë e ku kanë shku ato pare. Pa je bre ti që Kadri Veselit thejke, oj, filone, mi rrafsh vohet. Edhe sot del e shitesh patriote. Po ti kur nuk mundesh me, me mbrojt zogin tanë që kanë vjedh 2 milion për funi zogit, e del kishe po baj diçka po çon dosjen në prokurori kundër Albin Kurtit a. Po leje bre, mos ban hajgare. Leje bo. Leje mos u krahaso, bile me njeri mos u krahaso. 15.000 vota i ke marrë, ku krahasohesh ti me Albin Kurtin, që i ka marrë 400.000 vota personale. Ti 15.000 vota, që 15.000 vota unë me dal, ndarë së mi të bëj, që atë sa ke të buti, gjithë ato para që i keni dhënë, edhe si ke marrë për mi 2-13.000 vota. Edhe del na shet men e moral, që i keni vjedh bashkëpunim me ata tjerë, se ato kodet e, e qeverisë ti ke ditë, si ka ditë këtë bota, ti ja ke dhënë atyne. Mos del këtu më na thonë, jo mi kanë vjedh, jo s'ti kanë vjedh, po ti ja ke dhënë për me vjedh ata. Edhe del, sot lapa, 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 kur të pashë merr marre me këqyr videon deri në fund. Beso merr marre kur të pashë fytyrat tona ato, thash këqyre, gabelicë. Kishe po baj diçka për qaj dosje. Pu, be pu. I shikon ma gjop. Çfarë ace i shikon. Po ju e pak është me ndrej zhak në për qytet. Pak është. Hajna. O të basha, ta në të zezat i kini. S'kini lanë sen pa vjedh Kosovën. Mas mrama ka 2 milion pare të thata i vjedhshin në qeveri. Edhe dheve ne keni vjedh Kosovës. E sot ti del, kishe po çoj dosje. Ja po shkel kushtetuta. Pa e kushtetuta shkel, mati prej si ke, ke hin ti me bon kandidate për deputete. Po me kon popull normal, një njëre që ta vjedhin 2 milion, edhe të voton 2-13 mijë vet, a 10 mijë sot kanë votu, se ty besë di sot kanë votu, sakt. Po ti as me lopë s'kisha lënë me shku. Beso as me lopë mija s'kisha lënë me shku. Ti hupe edhe lopë. Si e ti për, për, për këtë punë? Sa në që se së me mbron zogin tanë, për mbron tjerta, jo, bre çfarë ti. Hec, bre, Hykmet, hec, hec, hec. Ka kalu afati.